Kemi dëgjuar Hadize me Dum Tek Tek, pjesë Eurovision 2009, përfaqësuese e Turqisë. Në fakt ju po dëgjoni live programin e Drejt për Drejt Disco Radio në valët 92 MHz Radio Shkodrës. Do qëndrojmë së bashku deri në orën 12, ndërsa do të flasim tani për disa prej ushqimeve që kanë tendencën të shkaktojnë sëmundje. Është e çuditshme, por është e vërtet. Qendra amerikane për parandalimin dhe kontrollin e sëmundjeve ofron udhë rrëfyes të caktuar për shefat e kuzhinës dhe amvisat në lidhje me sëmundje që kanë tendencën të sëmurin njeriu më shumë se sa të tjerët, të cilët në fakt do t'i gjejmë tani pikërisht të shpjeguara. Mishi i shpendëve dhe i derrit. Mishi i pagatuar i derrit dhe i shpendëve nxit sëmundjet dhe infeksionin, sepse në pjesën më të madhe ato përmbajnë baktere të rrezikshme që shkaktojnë diarre dhe jo vetëm. Këto baktere janë të ndryshme, por disa prej tyre janë Salmonella, Escherichia coli, Yersinia që gjendet tek mishi i derrit e të tjerë që shkaktojnë helmim të stomakut. Gjithashtu sëmundje mund të shkaktojnë frutat dhe perimet. Edhe këto dy kategori ushqimesh kanë predispozitën të shkaktojnë sëmundje për shkak të pranisë së baktereve si Salmonella, Escherichia coli dhe Listeria. Këto baktere gjenden tek lëkura e frutave dhe perimeve dhe zakonisht mblidhen gjatë transportit të tyre nga ferma në tryezë. Por jo vetëm, është edhe djathi dhe qumshti jo i zjerë. Qumshti i vjen nga shtazët mund të jetë i shishëm, por mund të përmbajë baktere si Escherichia coli, Listeria dhe Salmonella. Produktet të tjera të bulmetit janë djathi, feta, djathi brie dhe akulloria, por edhe kosi njëkohësisht. Është edhe, janë edhe vezët, në fakt konsumimi i vezëve të pagatuar në ditët e sotme po shoqërohet me thirrje të autoriteteve për të treguar kujdes me infeksione dhe veçanërisht salmonelën. Duhet thënë, gjasat që njeriu të sëmurët me salmonel pas konsumit të një veze të gjallë janë të larta. Simptomat që zakonisht shfaqen që në 6 orët e para deri në 48 orë pas ngrënjes përfshijnë zakonisht të vjella, diare, marramendje, temperaturë ethe apo dhimbje koke. Mos harrojmë se janë edhe produktet e pagatuara të detit. Gjasat që njeriu të sëmurët ose helmohet nga ushqimi janë më të larta në rastet e përpunimit dhe konsumimit të produkteve të pagatuara të detit. Gocat e detit janë veçanërisht problematike sepse mund të përmbajnë viruse dhe baktere që mund të shkaktojnë sëmundje serioze. Por cilat janë disa prej simptomave të helmimit nga ushqimi? Janë diarrea, të përzierë, dhimbjet e stomakut, të vjella, dehidratimi apo ethet. Dehidratimi si pasojë e helmimit nga ushqimi shoqërohet edhe me marramendje dhe humbje ekuilibri, lodhje apo etje të tepërt. Predispozita e helmimit nga ushqimi varet edhe nga organizmi, mosha dhe shëndeti. Every breath you take është kënga që do të na shoqërojë tani nga Electro.